Mos respektimi orareve dhe i masave anti-Covid nga një pjesë e bizneseve ka detyruar policinë që të shtojë kontrollet. Në Berat, uniformat blu në bashkëpunim me policinë bashkiake dhe inspektoratin shëndetësor zhvilluan inspektime gjatë orëve të mbrëmjes, ndërsa nuk munguan përplasjet me pronarët e bareve dhe restoranteve përgjatë pedonales së qytetit, të cilët refuzuan urdhrin për mbylljen e bizneseve edhe pse ora kishte kaluar 23. Ata akuzuan uniformat blu se po ushtrojnë presion të vazhdueshëm ndaj tyre dhe se po i detyrojnë të shkojnë drejt falimentimit. Por pavarësisht pretendimit të pronarëve, kjo gjë nuk u mor parasysh nga policia, e cila mësohet se ka gjobitur disa prej bizneseve në këtë zonë. Kontrollet të shumta u zhvilluan edhe pranë bareve dhe restoranteve në Vlorë. Shumë pronarë të subjekteve janë paralajmëruar që të respektojnë masat anti-Covid në mënyrë që të shmangin masat administrative.